Para gjelbërimit, e dashur, në kopsht të gjelbëruar kam darë, e përmbushur me zjarë dashurie dhe ti. Së bashku, ti shikon veçurit e këtyre luleve, ti të gjonë e ti ndjenë, edhe zemrat tona, të përgëdhelmi në kopshtin hinor. Lot qeli. Vetmia, larg atje më përpëlitej, ku zogut, krahet, i skokordatën, fushave të thara, lëvizja i vetmuar, duke kërkuar lot qeli për lullet që më gullohen. Në kopshtin tënd me lule. Në kopshtin tënd me lule, librin e buzëqeshjeve shpletoja. Si për herë, puhisa me përgdheli, si kur lullet për epsh që janë duke u ka, tymusja e tyre me frymëzonte. Na e gëzim dua të kemi. Ma dhe gëzim dua të kemi, kur në kopsht lulesh vemi. Dhe lullet shpirtin e kanë, kur gjithësis me sens bredni, gjërsa në dashuri u bindën. Adea rezja ime. Adea rezja ime, si djeli në agim me buzëqesh, më ëndrën gjyrash fluturon, me shpirt të pastër, botën përqafon, në çdo hap, dritë lëshon. Të buzëqesha, duke me përshpëritur, unë të buzëqesha, ti, lule, më ndërove, me vurdhje hyra në unin tanë. Pastaj të gazmuar u ergëtua në mbretëri të qenësisë tënde. Në mbretëri të qenësisë tënde, zëri bujqiste, thëriste për bashkërënditje, u rënditën në nivel parsor, të bëhemi të përpikt me rregulla miqësore. Marrëzit e trishta, në tryes bukë e trisht, gatuhej dhe trisht njerëzit e hëngrën, jetonin me ëndra të pangopura, eshtet e martirëve ishin duke kërkuar, ku në luftë peng në i zunë.